Жүр, қош қой, жүр, қош қой. Молодец, да, A mëna prezentuash? Po, unë quhem Enver Sahit i fshatit Bëbosh të Maxherve. Çfarë keni mirë prit këtë iniciativë të institutit për medalsa dhe medalë këtë test për krit? Po kjo është një ndihmës për qytetarët se me shku dikon në shembull privat ose dikon vllai po bëhet po kushton. Keni pas simptoma diçka? Jo, nuk kam pas, po veç deshta vet me këshiu vet vetën që ja jam si nuk dhëtë mu mërruhe, dhe mëhonë mësë më janë gjitë, e kitë ja, më tjetërit mësë janë gjitë. Me lejë mërruhe, e kom, edhe si jem shamëllë veqoni ose ai tjetëri sefta, krejtë, o të ju rokë. Shikoni, duke pas parasysh se ju tashmë e dini situatën epidemiologjike, e cila është në rënje të numrave këto ditë, është e qetë, ne prapse prap po vazhdojmë në mënyrë kontinuale, në mënyrë të njëtrajtshme, me një intensitet të njëjtë në hulumtimin dhe gjurmimin e rasteve. Në këtë kontekst tashmë kemi menduar që të dalim në disa pika të ndryshme që të testojmë qytetarët në mënyrë volontere dhe pa pasur shenja, që të shohim interesimin e tyre për të testuar dhe për të pa gjendjen e tyre shëndetësore. Pra në këtë kontekst ne jemi duke bërë hulumtimin epidemiologjik tashmë në teren për të vazhduar kësaj ta mbajmë situatën nën kontroll duke pas parasysh numrat e vegjël dhe në anën tjetër edhe interesimin e qytetarëve. Ju e dini se në çdo komunikat tash javëve të fundit jemi duke bërë apel për qytetarët dhe në veçanti edhe për bashkat vetare të cilët tashmë janë në Kosovë që kanë mundësi që të testohen në Institutin Kombëtar dhe në Institutet Rajonale në çdo kohë, çdo ditë. Por tashmë edhe një qasje më afër për qytetarët, për t'u afruar me shërbime që të kenë mundësinë të testuar. Po ne tashmë kemi filluar, unë besoj ka kaluar 30-40-50, dikund unë besoj ne jemi 9 deri në 13, sot edhe nesër. Pra para vitit të ri, pastaj sipas interesimit do të shohim të vazhdojmë edhe këtu, po edhe në pika tjera eventuale. Pra ne jemi të gatshëm dhe kemi mundësi që ta bëjmë testimin për çdo qytetar që është interesuar. Shumë faleminderit. Я хотел канал.